flas, po flas, pra në situash, po ju mundohem të ju përcjell tek juve, bisedat që një amerikan i thjesht po, i bërë, jo, ai që në supermarket, ai që pret barin, ai që ku dëgjon që ngret drut, pra qytetari i thjesht thot, unë jam i lodhët, paguaj faturat e Ukrainës. Ukraina ka halle me Rusin, shkoj të zgjidhni vet, pse do të paguaj unë për Ukrainën? Dhe është një pikpamje pragmatiste. Shikoni që ndodhi me Afganistanin. Sa miliarda dolar u hodhën nga Amerikanët për Afganistanin për transportin e demokracisë Amerikanë në Afganistan. Dhe kur erdhi puna, Amerikanët u larguan në mënyrë të turpshme nga gjitha investim i madh që kishin bërë në Afganistan. Pse? Se njerëzit janë të lodhur duke paguar faturat. Dhe vërtet, zotë Elie, përfitoren e Trump, por edhe gjithashtu për premtimet e tij për zgjidhjet e konfliktit, lindjen e mesme edhe në Ukrainë. Fitorja për njerëz që ndjekin politikën e jashtme ose politikën në Shtetet e Bashkuara, pra që ndjekin nga Shqipëria, fitorja Trump nuk ishte ndonjë surprizë, pavarësisht sondazheve, edhe në 2016 në bile sondazhet kanë qenë gjithmonë pro Hillary Clinton me një marzh bile edhe më të lartë se që ishte kësaj rallë për Kamala Harris. Kjo nuk është ndonjë surprizë e madhe. Kuptohet që po ta shikojmë janë sondazhe që nofta financohen nga një krah brenda ose ne shohim vetëm një krah, për shembull se ne nuk shohim programet e Fox News, për shembull, që është i krahut të djathtë në Shtetet e Bashkuara, shohim CNN-in, i cili kuptohet është më krahut Partisë Demokratike Amerikane. Dhe duke parë këtë, ne anojmë si tush edhe jemi të bindur, por po të lexojmë pak më shumë, ne kuptojmë që situata në Amerikë është krejt më ndryshe se që perceptojmë dhe se që shohim ne. Për premtimet e presidentit të zgjellur Amerikan, unë besoj që Donald Trump është, ka një ndarje, duhet jemi të qartë, ka një ndarje mes fushatës elektorale dhe realitetit masi merë pushtetin. Me të vërtet ai ka deklaruar që unë do e ndalë për 24 orë luftën në Ukrajinë, dhe biles me shaka ai ka deklaruar që rusët e din që unë jam i çmendur dhe i bombardoj Kremlinin, por unë besoj që Amerika nuk është vetëm presidenti i Amerikës. Pra nda e pyeta edhe zotintare. Pamarsisht, po, për fuqinë e ti. Ka drejt zotintare, kur flet për fitoren, pra kongresin, senatin e tjerë, por janë edhe disa institucione tjera të cilat pyeten shumë në Amerikë, dhe ato tregojnë rrugën se nga duhet shkoj Amerika në marrëdhëniet me jashtë, jo për çështjet e brendshme të Amerikës. Dhe unë besoj që pavarësisht se Donald Trump ka bërë këto deklarata të fuqishme, ai do jetë pak më ndryshe në janar, pra mbasi të marrë pushtetin. Këtu kam parasysh për shembull që gjithë ne shohim se çfarë po ndodh në Gaza apo në Liban. Po kam parasysh qar Donald Trump ka bërë gjatë fushatës elektorale. Ai ka qenë shumë i kujdesshëm. Pra nuk është Donald Trump i 2016-ës, kur me njerë sa mori edhe para, por edhe me njerë sa mori pushtetin, ndaloi hyrje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës të qytetarve të 10 vendeve të botës, përfshirë Iranin, Jemenin e ku ta diun disa vende tjera. Somalia, më duket, Afganistani edhe disa vende tjera. Pra nuk është ky